Mirëdita mes, mirëdita mesesha, mirëdita shok, mirëdita dashamirë të radios edhe televizionit Klan Kosova, ku do që ndodheni edhe ku do që jeni në këto momente. Na bashkë edhe sot e fladiti pak si tashti në kryeqytet, po flasë në komuna tjera nuk e di çfarë situata, po në kryeqytet e ka fladit mirë. Do të jemi bashkë deri në orën 18 me emisionin i cili ju destinohet juve çdo ditë prej tanës deri prandën. Halla kam me mua Ganin, kolegen ti me Hanën dhe po ashtu dhe Artinën. Sot kemi pa në rrjete sociale që është dita nacionale e Barceletave. Me treguni Barcelet, po. Faktikisht. Po. Kështu që na kemi vendosur sot me Aulon Juve në dorë nëse dëshironi më na tregu një Barcelet, një fore. Çka mund na më thonë në vetë, shikojmë na shqip. Dy kolegë ishin këtu dhe një më shkon në provinë. I thot ai çepi ku kthehet kolega i ditës. Pytit po, pytit i dita, po përgjigjet ju. Pytit i lezova. Ka shku Gjakovari 10 ditë në deti. Ska shans, rana që kje për nese, hajde po. Me fëmije, me grue, krejt, nën të ditë ka thonë bidonat, a dhe ato bidonat e ujë, ju ka thonë fëmive edhe grus më si gjuni. Se? Edhe këta fëmi të thonë bobat pështë, të të njësë shkojnë, e bojnë plajët, pushin bidonat, kur të kthehem në Gjakov, i bojnë tërshi. Tërshi me huj me krep. Huj me krep. Ishin kuhën shqiptari, Amerikon, Mjeho, Gjermoni, si që të mund që gjënë dhe të rrët. Po, test, të mund të buoni test, mu të qytë prej katit, kësë të diqka, dhe qajtë të pëtëm të amon një shpërblim të qka. Këtë Amerikoni, atë nga nuk gjë senet që e ka në nëmën të ati të vizit, që e ka në shrejt, që e skatolike, bjene dhe dhe. Andi që këtë gjuhet një... Andi që të konë Gjermanë, të konë kësi Hindu, atë që e ata që e Buda, me Budën që e ajë. Edhe gjuhet, konë Buda, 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 në rejko kështë. Kërë rola shqiptarit, gjuhet ajë, bismillah, shëtë në ljoj, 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 gjysa, të ka dhe O, Buda, Buda, vazhdo, nga një nga.